të nderuar miqtë të Udës Karadokut, ju përshëndes. Sonte do të bisedojmë për dy vigaj të kombit, dy njerëz që ja dhanë hijeshije në venet edhe e drejtuan kombin në rrugën e drejtë. Kam fjalën për dy vigajt që në muajin janar i dhanë shpirt këtij veni, duke ra me kangë ngoj në kodrën e trima në Prishtinë. Është fjala për dy dëshmorët, Recep Mala e Nuhi Berisha. Sonte në odë kam të ftuar babën e dëshmorit Nuhi Berisha. Basareq, mirë se erdhe në odë. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. Mirë, faleminderit edhe për jush. Bashkë hajr. Dëshmorët ranë me kangë ngoj, edhe pa dyshim se edhe këtë emision do të anisim me kongën me lahut, kongën lahutare, shqiptare, ku bashkë me ne në studio është edhe Nazmi Hajdari, i cili do të na iknon një kongë lahutare për nderë të dëshmorëve. Faleminderit shumë. Pengojmë një kongë një herë. A, ne bëshë hajë, me një herë të anisim, Krishja.
Zotë të rëvit. Falë. Macareç. Falë. A po më kalëzën diska për kohën kër nuhia u konë i ri për veprimtarin e tena? Po qka di, po kanë dhejbre, po është puna që aj, vëni këmëran fionë. Vëndi me të kalëzua, ka herdhëm të kalëzua. Kër e vendosa, mas e herdhëm një dhenë me i da, dullim që është një shpije që aty, edhe qile, thash, kësmet vre për da, ne ta keni me di, se s'dihet kush për ba shpije, ta që është për vesë, si cili ta keni hesapin e juve, thash, duhet më da, anë, tha, baba, daj. Tha veç u për të kalëzëj, tha qëtu. Tha më njëherë, për mu e tha veç një sëllë duhet 4 metra me 4. Ma shumë njëherë nuk duhet. Mu dhe mu dha, tha shonu, e ti i ri, e halo, s'kello, askere, tha shë në the. Tha shë nuk o që ashtu, vëllo e tha, bo, me të kalëzëj një seri, për i mërë ty, mënit, unë i gugoje, jem e trupi jem, tha nuk veç, desh atë këtyvni. Ta unë e duhe se e kom njetë me kryu shkollën e me i punu e dëpunë qka në duhen. Se edhe për e lafi, si ti do është djenë, ma lafin shpinë atje nalë që janë që jom li, aty jom rritë. Ajo jem, ja, kësë tjetëri të krejtë të kuë fështinë. Edhe i ke kësmet masanin e kishë parru qatë u dhe. Punoj ditë e natë, tri vjetë vati për vjelafi që duli një gazajnë e kënejë të sëshën tërë. I erdë puna matë mrami, shkoj e liftu në Prishtinë, i dim dhe 4 metrë, kanë liftu, kanë kalzu halki që së dërzu, se kur u bomë, rëgjep malën që va, rëgjep malëa, pej bugi, kishpa hanë rëgjep, e unë e kom vendurë. Për i mërë ty mërë tem, unë e ndërë së bije vesh në mëgjitë që në fjetëm. Se i gjallë së bije. Edhe ke kësmet, për e lafi duhle, di që të thashe në therë. Ma shumë i kanë ditë halë kësë fjallë, që unë e që i kom ditë. Shaban Shala kanajtë 4 vjetë, a 5 kanajtë, për duhe me hanë në gëllanë, komandam të i vojnitarë. E ashtë komandam të i ushtrisë të ushtë. Edhe i marej dhe cëpa e api me i thonë që atë të Sabeli Zahit Aks, krejtë ushtria të i në konë, edhe ka pas për për mas pak të 200 vetës të, kur jenë hinë në ato i api, po me për të kasarje ma të furë të së pasi. Unë edhe Rifat Jashari kemi prej shëritin gjithu atë të rrashtë. E prejmë shëritin, Shaban Shala dy durët i mënej ndërë që shtë të rakë. Nalë tha se i kom një dy fjallat, tri tha, me pojtë tha. Tha para këti, para këtë i shteme, tha para këti i pukle. A qërë që shko ka puna, tha, në i berisha, tha për përshën, na për duhet me punume, ditë e natë, se është e danë me dhe dhonë në shtri stuën, arme në ka dhonë në i berisha. Mashinë kënë ti ju e kam në kratë, kur në një apashe hajtë. A edhe të në përgjela filë, masanina, qëshit në kanalë punkte dhe musë mu kanë dukë, së fëmë dukë në sëtë që ka kanë bënë, se dilë muaj që ka hikë dafë e dishe. Përgjela filë, për një natë, belevela, për një natë burë, plus ke burë u konë, u dalë në katunë atje, në tri katunët, për një natë i kasi, kishin para qera, pa dvesh në ponë avra në kamenicë. Të një dajë veti, ka morë dhe i parë qera, pa ditë e natë matë mërami dha jetën. Lëvdi ju kuftë atyri që kanë përnume ditë e natë. Parë kanë përnume në ashtë veç gati, ti veç përnuhin vete. Pej që 80 vjetë ja ka njës parë, aj që ra në shpele, i kanë ra vjetje, nuk jënë dërzuhë, tashën dhe, hajde, nërë të i zunë një grupa e mramë që ta tonë, edhe bashkë që me ja lidhë të njërë qëtë,
ja ka lidhë studentat tanë në Prishtinë 81-shin e 82-ten. Si që i shuhëm vetë. Ti e ke posë nip kadrizekën. Eh? A e ke posë nip kadrizekën. Bërë, këmë posë. Kalëzëm pak edhe për këtë. Për kadrizekën. Po. Për kadrizekën për të kalëzëm edhe aji ka punume ditën. Ditën atë ka punume. Edhe për jelafi ajo dali legal për jelafi edhe shumë kohë shkuë të shenë hupi, hupi, hupi. A i shkën pa dalë atje edhe dha jetën atje, që ka punume dha i. Mas i uvro kadrizeka, unë e kom një kuti që të përpora, e kom një shej, më ka kalzu Ahmeti, Ahmeti Sufi më ka kalzu, e kom një shej në Hiberishës, për shka ja kam në shejën? Për që të shajme më kalëzohë dhe për që të kuti i pak di shka? Për të kalëzohë, ata janë konë, në kanakin konë të limoni, të Ahmeti Sufi. Në hija një pesa gjokë, ka i paska pa blejt dy kutia, që se qita dhe një tjetër, dhe të bon muhabet aty, të pi qaj, e ka nëzirë trafsigirin, e ka prikë, qëre kjo e ka shajnë të trakë, edhe e ka prikë ata. Në hejtë qka përbën, dhe ta kujtim ja kom blej babstem edhe limonit një. Që të dyja, dhe të pëjvë në ishej, mos me rëtëllu kush. Edhe një sen tjetër po du me të vetë. Mas e Romjes në hijes, në Prishtinë, jenardhë shumë njerës të kanë taku. Kanë vetë, kanë folë për me ty. Një prej ty në vështë edhe Gursel Sulejmoni. Apo më kalëzën që shukonë Gurseli me të vetë dhe qka kanë duhet, që shukonë mua vetë? Vëllohë e për ata burë, unë nuk i kumë njëfë, ne më ka orë të shvija. Mërseli edhe Verselja, që shasë... Gurseli edhe Bajrami, në konë të vëllohësë. Po, e shumë njëfë që dhe jemët, orë dhe më ka vetë, Thët në gëhonë, thët ata shkuën, thët me zbesin për ebë, thët kemi me ndjerë dy fisha të punë. Thët edhe morë me i morë dhe dokumentat në hisë, shka ki i ka morë dhe letra, u shkuë dhe të najtë di që shkoje se pashtë ma. Mirë shumë, para se me hinë qërat mua betet sëtit, për du me ngu edhe një kojka, e ngujme edhe një kojkë bashkë. A ne, që ishje, me ne i kënao që më jam. Falë njërës, njëra ju rritë ti. Ja, i këna o që më jam. Në shperot të një tjetër. Hajde të ljumë gjoja.
Sayet. Efendim. Abim kalcan mas Romyos Nuhiyes edhe Recep Moles. Më thoh pak ma herët dishka që i kish pas mjetë marak dikuj sër e kish pas zonë gjallë, për burrat gjallë nuk lillën. Qysh u konë sëher, atë kanë monua, kanë ordë, kanë intervenu shtetit me të vetë ku jana, qysh jana? I Serbijës për kuj. Gjede një herë se sniva për që ka përmvejtë. Për të ves, për qysh kanë morë policia me të vetë për Nuhijën. E dhe do hebre dëshamirë, ka mërë 4 nesë, më kanë mërë qëshit, më kanë quë atë në Gjelanë nudëve. Ma shivro në hija, më kanë thirë, të të kemi thirë qështu jenë vro ata vetë, që nësi kemi vro. Tha, e me shkumi më ordinodhve, që si të bëni diska shkëni po shkrek. Më dhe më dha, me guj, vidive dhe e me honë, thashti, heri, thasht, jo, thasht, vetë që në vro, po i paski vro. Ndikur më nërdhët shumë, ta u për të thamë, tha e në vro, ti po më shumë i keni vro. Edhe vro, i shtim, dhe e dhe që që aditi, nuk në lanë me shti, se dule i caktu, ha, me umaru vërët, krahëm i shti. Në shku me i morë gjenozet, kërë erdhëm që në shku i kanë thonë, ta të di barabar, të smën ishti një njonin që ati njonin që. Edhe desh me ishti i veç a veç. Masanena që të thashur s'ka erdhëm të krare në mërën, e më qënë në utve, e më bonë suhal nëse, mu aty, më vetë më batë mëra mi erdhë puna, tha, se s'ke kalëzuar. Ta shumë, po s'ka me kaldua, se se m'ka kaldua mua. Se si zëngë, thash. Bashkë është e pëse si zëngë, thash. Tha, ku konë dhe mira, pasha që t'ni metë, ku konë që shtë ullëkun, ku konë dhe mira me zonë në i blirisën gjatë. Vë, pasha që t'ni metë, si ku na me përgjek 200 kila, 300 kila, dhe shvine, qaqë, më merë, thash të qërë që pas kanë i vro e se kanë zonë. Shqiptarë të konë, së da ditë besën i burra kur djelve si kum kalëzhu kushan, as kur bashkë cëpë se kum një, për kur kalëzhu këtë fjallë se ka, i shtatë. Mjerë për nësë më shumë për burra kur menë, eqë. Vete për vetë për kalëzhej që, kur kum prashitë e kur kum punu me bujtë që jëmë konë, arë si kum hinë fundë, e këm prashit, e këm mushi e ndalë në kryve. Këta nuk i grahën, masi e mumërëm, nuk i grahën me punu e rëndë, po kësirin shumë shime kanë të shukë. Kërku rëndës kanë punu e. I sënë tërpiza që cilë e pare. Tu? Ka ardhë puna, krahë më kone, kanë mojtë një tubim që aty para ku ka posë kofën të zilëzikë edhe i mëra ishë ndosë i sytra bazarë, në nalë të jemi kone, unë gjumë qështu. Kanë fulje, kanë bo më habet, shumë kanë fulje, e kanë kalëzuhë që qështu, masë më rami. Erdhën i kishin thonë ati shkëthët, të regjetë berishë edhe t'i flasin 4-5 jallë. A erdhë në pasod qështu. Unë me Hyseni kramë prashtë. Tha, zërë gjithë, tha më kanë qu me fullë diçka. Jo, bre, s'kam qka flasë, zë s'ke pupë, diçka di me fullë, s'kam qka flasë. Jo, a i pe i thëtë, më shë qkash, më. Ka shëgurë, ti bila, hajde, të më kaldrishë 5 dakika për pora, ja 10, qka di me thonë. Jo, tha, vesh me fullë diçka, tha, shë po flasë, bre, ha. Tha që 80 vjetë që ta grupa që jënë rohë e kanë përnu për që ditë sudit, nuk ju ka dhim tjeta, as ju ka dhim shkurna, as ju ka dhim baba, as nauna, as familje, as krejt, i kanë dhonë zërë ditë e natë për me qitë këtë për në dritë. Tha që dhe mas mëra mi ka zonë edhe që ta tonë,
ja u kanë prunë sikur në asfaltin, kur e maran njerëja që të dyre shpis, ja u kanë prunë, ja u kanë shuën grush, ndeshin me mojt të mojnë, mës ndeshin bojnë qka të duhet. Pasha këtu kështë e ndërpiz, dhe hëtë burë mërëhej, dhe shumë, dhe prit e lutë, dhe për fjallë të mojnë, dhe ju ke dhonë, pas këna me dhonë. Ata më duhet, si pe shuhëm në vetë të artisë e qysh, dhe burë, mësë më kanë për qyë, që të punë qka e ndu i punumë. Mirë po, s'ka vetë kush, këta ta është në mëshin me drejtu, të drejtujnë. A pengujmë edhe një kongë? Ani, edhe ata. Në njerës shumë. Ja, ani, në ashta këshu që... Ja, unë së përda jesë. Në mua betë, i lukë të guja, falim njerë. Yeah.
ti je prej fshatit Jezers Ferizoj. Po. Që so mirësh me folklor edhe lahutën në këto on edhe pse njerëzit nuk e din ka pas lahutor edhe më herët kjo on ti nështë ta mundësh me na i përmenë jo, po me përmenë unë jo këtu ofër u konë Halit Shushka një prej lahutorve më të njoftën në këtë pjesë qysh e trashikove lahutën edhe rapsodijen këto sene po do me unë me folklor mirën për vitin 1977 në vitin e por të fillimit së dhime, që prej atëherë kursë jam në orë. Në përdasme, ne jetë të ndryshme, gjatë luftës kom kënu për Barani, për ushtarët të uqëpës. Me lahut kom fillu diku pas luftës, jam lahutarë pak i ri, por e ushtëroj me ondje. Ku gjindësh a shka puna? Punëm të qka? Unë jetoj në fshatin Jezers, jam jurist i diplomu, kom punu sekretar shkodën në fshatit, tash jam zyrtar i lartë i statistikave ekonomike zyrën e rejnorën për i zaj. Për njërë shumë. Për zarezat, për qej kom nga për i sienin? Shumë mirë, shumë mirë. Ti, si plak, ki morë pjesë dhe në pajtim të gjoqeve dhe në pajtim të njerëzve. Apo në kalëzën pak në këtë drejtim të shkanë, so gjoqe ki pajtua, so njerëzi ki pajtua. Me da i burë, këtë përgjek. Shumë zërë kone edhe atyre, me i pru një vend, edhe këta shka shkëshin me i pajtu e gjindër. Pse neve dajmë në kamyllë qikjo, nuk duhet njëri, zdo njëri, nuk duhet me thonë ham, ham, ham. Po me një fjallë, ham, jo edhe po u bitis. Jo me punu e herë në shmajtë e në djatë. Se zdo njëri që u shkuri zali lahë me nërëci, me akut e sapin, Su grisht jenë nërëse dhe i marë ngripë si burat edhe kurë, po i dhafi për menjë që shënë se kanë. Një rashtë të të kaldhej se shumë shtirë me konë njëri burë. Konë një mezdisht që të një fërveni një loqë, a tri gjoqë i kanë përbon dhe poliqka me vakovitë. Tri përgjesë, të është dy vrasë e një plagjesë. Edhe pajtuin si burra. Qatë ditë që në vro, Halil Polic ka uqu, ka shkun ditë gjoqit të ata, ju ka thonë a unit dëzgjen. Ham për veti, ham për ata, a ju kum ljutë. Masa nena, u boni me zlif që aty një loqë, edhe shkun me nreqë. I nreqëm, po fiset, mas mrami, Nuk duhet me thonë ti qesë që mi farë, por kur t'ja qitë, diqë ja ti merë. Edhe i pajtu në gjinë një mënë në ngrypë. Aj e rifi nuk fali kur gja. Shërki vaki me feshkëfi poliqën, si kur në ti me këta, qka ishin në gjaktuë në një viti. Aj, tha, në gënë e tha buhuta e me zdisht e fisë, Në paska shkur gjika për, tha se me këta tha, qëre, dy gjoqe i kemi, e po këm pajtu e këm qitë grehen burave, sët ka shkuj më rrëpë kë, tha më para ti desë se e kam shëtë. Dhe zdo pun njëri që i punën drejt, edhe sët, edhe atere kur në hupje nuk shkaj. Mjenë po që kjo ham ham në kam ujtë dajt. E këta të sëdit kush mi pajtu? A? Këta të sëdit kush mi pajtu? E për këta të sëdit nuk mund me të kaldhruve, se une jam i vogël, a me ditë ditë i qka për s'kaldhëj. Se? Për t'kaldhëj drejt. Ta me konë me nguë me padalën për për hajtë e zonë, 20.000 vetja, 10.000 vetë janë bakë të rjesurë që janë hiqmet.
Ku janë 2 milion shqiptarë që shquhen për vjedhahi me shku Mihran Gaha? Qita, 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 ti e ti e ti kje, qështu kje me punuja, se 2 milion shqiptarë janë. Kërkush nuk u dalë me shkuhet për mesia, për ishë qita, thanë 20.000 vete në shkuhet kësi huve. Po, për shka shkuhet? Aj, me bo demonstrata, a? Ka njëri që ju shku me shti më mytë me keshner me veti. Ne nuk në ka posë ti e me përnumë përmi 3 parti. Po me i kalëzu shkallë që ku ne përme në orën, me i kalëzu e qka në kanë mytë në bare, qka në kanë mytë atëherën, shku përdari shku këtë në orën me gjenove, qka kanë mytë në përgasi, ne kanë hupe dhe gjenozet, ka rrimi i kalëzu e shkire, ja me dalja i sëtë me honë, vëla, onë Kosovë e jemja. Tëkën me shqitë Serbia që ka kabunë këtë Kosovë, për Vjedhafi nuk më ne paguë. Mirë për se s'dullin këta me i thonë, jo këto parti tona, me i thonë shkau, që vëqitëna, për që ditëna, për shkau ka bëjnë Kosovë, ajë, tona i dullin bej dure. Pse? Pse që shtu nësi kemi dalë balë për balë me i ka vëzuë shka ke bonë. Sa gjenozët në i ke hu, pas gjenozët atëhere vetë jënë konë bare kur në kanë mytë. 1500 vetë, krejtë që da kapuqa, krejtë shvirtë i lësonin, bare i kanë qitë. A 1600 vetë, në krye 7 dite, në kanë qurë rreth në Gjilanit e të Kamenicë në qatë venë. 2 ditë e 2 netë në kanë mojtë nërë mjë ditë e duvarë, 2 makinë kanë stëmë. Po në patë të mimër e pështuëm, erdhën për shmije, jo vëllë o dërzu është dërmune, ta në këshin paquë me në mytë, në me në hupe dhe gjenazët, a ka guzu kush me i përmenë. E së të pëse këta me shqit qalun nërë një veti, që rëkua Mitrovica. Që, hajtë, të në qysh qysh me dalë, të u konë milicia, ko për delë për rejë vëllë. Ko për mytë vetën, ku janë ushtëria? Po Vjedhafi ka vijë me dalë me hanë nga hanë alë si qëtu, qështu nuk përbanë, po qështu përbanë. Amaneti i dëshmorëve të kombit, njerës që kanë dekë për këtë venë, shka përta mërmenja është, këry a duhet halo me punu? Jo, jo, po të kanë dhejë ata, ja kanë nëmë amanet me punu, he? Edhe tutëna që kanë shkinë në gjak dëshmërve, e tutëna që nuk më në qesin shkaj, tutëna së shohin hajtë. Se nuk o kolaj për Vjedhafi me punu e ditë e natë, 80 vjetë grupa grupa i qyronë shpejë dhe këta di une, sëtë jau kanë shunë dyrë dhe jau kanë lonë amanet, ne në qikën e funit me punu e me i thonë kush jetë i kush jam o. Asë më se me. Asë shko, asë këtë dhenë, të dukë, tre, më të dukë, ditën e mirë, na jemi këtë. Sha kishe me avlon një porësi këtë në? E? Një naj porësi këtë në vëtësodit, sha kishe me avlon një porësi këtë? Në në e porësi që ata pëllon që une muj me thonë, ju bëjri gjo, krejt këtë në shka janë, që jenë qunë në komë, që shtu jenë qëtëveru nërë me veti, më unë në sëfër, si ku në la që jemi qitu, e me bon lasë e mos me gazit kredionë që morët duhet mi ardhë 110 shtete në prenumën, që se ka një kush Kosovën, asët të nërmireti mos me mujtë më vonë, ju baj rizjo, ju baj thirje, më afruhe, ata të meshmi që thujtë njemi, më morë është nërmireti mos më mbytë. Që da. Falënderit shumë pasirisë. Në njerë kërë. A për në e kënë të burë dhe i kongë për... Po, mërë. Për këtë nejë. Për të një me e hudë në shumë. Me e hudë, o bojë, sa e hudë.
shumë. Ju të drejt, faleminderit. Faleminderit. Pasareç, mos kum harruna e senë me vet e që ki qef me thonë. Vëllai, burra, bën mirë me vet, po në këta shkondit me kalzua, shkondit vet. A pet po kthej në kësi huvi, në kanë rënumë ma shumë se danë. Më rrugë të të majtë në një vetë i të u thonë, komandon të qëshy që gjitha s'pem të jato, sa thonë, komandon të Ahmeti, komandon të ajë që me shku të më bo oraz, këta ka vyë vetë më unë që me bo menë për vjelafi e mos me pru punën që këtu, ne qësh në kanë pru punën, për ato pak që me ndënë, kje punë e ju një bo aronë. Pse? Na ka vyë me dhonë ditë e natë, qërë edhe këto paharaj, gjallë ashtë, për vjelafi, Qemajt Mustafa, u konë kryetarë para ljute. Po? 8 vjetë që ka përkujtër ju, 8 vjetë kërë në orë këmë rejsh plak që shtë që murëm na. Po? Ma 8 vjetë, kur sh plak në këmë rejsh? Iq këpët, tjenë orë, kush tjenë orë dhe ty me mojt sh plak së këmë rejsh? Qypi Qemajt Mustafa më ka vjetë, masa nena se 2 mandata e patë, tha qërë gjithë du me dvetë diqka. Ha, ha, që së fërre shplak që ta, po të kalëgjajtë, që? Tha shkurë mu peqë atë ditë që ja u kanë dhungë, 3 komuna 4 në rrëtë dilani të shkijeve, kurë mu shplak nuk rejhi, që? Që s'kam ditë më mujtë, a s'kam ditë me kalëzhu, mi kalëzhu shkallë. 74 cëpkatune, 4 vjetë, unë i më konë, si ta shti përshkojnë në parlament, ta shi më konë në kamenit. 74 cëpkatune, boni me konë, menë më bërgë, me krejtë, asët, kraljovina o konë, nuk i ka pasë. Tita, si ka pasë, i patë, 74 cëpkatune, për vjelafin ka menica, këtyne 3 komuna, 4, sa të rëshok i u bon për atu. Sëtë krejt përpëdi në shkuën jakë, për vjelafin këtu s'kanë qëpurë sen, dion, as me dalë me i thonë atyne, Serbia mëtje ka ditë që i delë Kosova për i dure, mëtje. Po kurën e këmë shajuë, po të kalëzaj. Qatë ditë që u dalë pej vëronje, e ne kënërëthin pëtë i rrethë duti, na i ka zonë karullet, se në 41, në 45, në ushtria ju një kanë pasë karullet. Sëtë një ndale kanë mjëllë qambit e vitra, edhe për vjëllafi ka thonë të, ka të në i ka zonë vëllë e jemja. A i badiha dhe e ka se asë një plomë s'ka me mëjtë Serbia me amorë mu, se ka me arë dhe hëtuti, ka mu shkejtë. Kër ishti një atëhere edhe këta për të thamë, që 54 vjetë më s'va që harruë, u hi në përkatune, u hi struja, tjetë e na. Koshko e ishti një drunat e qomit, kalpë, a në Serbi shko e ja u nëjtë që mi entit ketë me balonë, si që dhe në venja u ka përnume, rak, rak, rak. Se ka ditë që i delë pejdure së Kosovë e tina. A sëtë, këta kanë posë material, shkohën, mësle Gjoveç, e zonë sa që i hasani si një batër, kur jo kanë nënë komunat edhe krejtë qiptarët ka vinë me honë, ja. Zbunat e punë, hisë pësha, për të dhenë poma me dalë t'i pej partishë e me rënë një lana. Po shkanë vyrë do, e që t'ashti leta drejtuën këta. Shtu. Falemnerës shumë, Basareç, njëra të rritë, unë e kadar ka dalë do të mshelli këtë farë emisionit. Shikus të ndëhuar, ishte kjo oda e Karadokut për këtë johëm, bashkë me neve ishte Baca Recep Monja, Baca Recep Berisha, babaj dëshmurit në i Berisha, edhe Nazmi Hajdari. Falënderës për me mbyllë emisionin me një kongë malësor që nuk do të ngritmi në kongë, do të abojmë qështu një kongë malësor që për fund të emisionin. Falënderës shumë. Shuhoj falemine dhe pe jush, mas pali, falemine dhe pe Ahmeti Zufi dhe pe jushe, për
Mina bu olan naşta farkımı zetim. Ya hiç falimi ne yapıyorsun? Şun falimi ne yapıyorsun? Zöti ilgüde iş ola mir bon hat. İş ola yavsi zöti rahmani ne vin veti ne mi veti ne bon mu karmavi. Falnerës, pengujme edhe një konga dhe pep shirëmi përsa. Në pengujme dhe kësa duhet më se t'ja për muna. Falemnerë shumë. Falemnerë shumë. Shumë falemnerë.